Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Vendet ku ndalohet të falet namazi. Transmetohet nga Ebu Seidi se profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: E gjithë toka është xhami, përveç banjove dhe varezave. Transmeton Ebu Dauti, Tirmidhiu, Darimiu e të tjerë, dhe e saktëson Sheh Albani. Transmetohet nga Aisha, Zoti qofti kënaqur me të, se profeti, tha në sëmundjen nga e cila vdiq, i ka mallkuar Allahu hebrejt dhe të krishterët, i morën varet e profetëve të tyre për xhami. Ajo tha, sikur të mos ishte kjo, do ta kishin nxjerr në pah varrin e tij, vetëm se un kam frikë se mos merret për xhami. Transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Po nga Aisha, transmetohet se Ummu Seleme i ka treguar profetit, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, për një kishë që e kishte parë në Abisini, e cila quhej Maria. Ajo i tregoi se kishte parë atje figura, dhe atëherë profeti tha: Ata, kur vdes dikush që është njëri i mirë prej tyre, i ndërtojnë ati mbi varë xhami dhe i bëjnë këto figura. Këta janë njerëzit më të këqin tek Allahu i madhëruar. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Banjoja. Transmetohet nga Ebu Seid el-Kudriu, Zoti qofti kënaqur me të, se profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, ka thënë: E gjithë toka është xhami, përveç banjove dhe varezave. Disa dobi që dalin prej këtij hadithi. Është transmetuar në disa argumente ndalimi nga namazi në vendet të caktuara, si namazi tek mbeturinat, në mes të rrugës, në vathet e deveve, mbi çatin e Qabes. Prej këtyre është fjala e profetit, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, e gjithë toka është xhami, përveç varezave dhe banjove. Po ashtu, fjala e profetit, kur të vijë namazi dhe nuk gjeni vetëm se vathët e baktive të imta dhe të deveve, faluni në vathët e baktive të imta, dhe mos u falni në vathët e deveve. Transmetojnë Ahmedi, Darimiu, Ibn Maxhe e të tjerë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.